Mirë, do të flasim tani për aktualitetin e ditës. Është bashkuar me mua në studio ambientalisti dhe profesori Sazan Guri. Mirë se erdhët. Mirë se vjeta. Dhe faleminderit shumë për çka bëni juve për ndjeshmërinë që duhet ketë qytetarët shqiptarë dhe politika shqiptare. Është detyra jonë. Ndërkohë, ditën e sotme është miratuar ligji i ri për teatrin kombëtar dhe është pranuar gjithashtu dekreti i presidentit Meta. A është kjo goditja përfundimtare për kauzën tuaj? Bravo, ju sapo e nisët që ligji i ri. Pra kemi të bëjmë një ligj të ri pra. Do të thotë që nuk është më ajo që presidenti dekretoi, i cili kërkoi të rrëzonte një ligj që donte të rrëzonte teatrin. Pra, duke qenë se në dekretin e presidentit që është vetëm një nen me 7-8 arsye, nuk janë 9 nene, po një nen, që dekreti rrëzon ligjin që ishte një ligj Allah shqiptarqe, specifik, ligj korruptiv, se merresh me personalizime, që nuk duhet ketë kur raste që ligji në historinë njerëzore apo në historinë edhe Shqipërisë kur ishte diktaturë apo kushdo qoftë të ketë një ligj specifik i dedikuar për një person apo një kompani të vetme, qoftë ajo juridike. Kështu që presidenti rrëzoi pikërisht të ligj. Fakti që kjo si thua, u riamendemua në komisionin e vetarisë prodhuese apo dhe të ligjeve të parlamentit shqiptar, do të thotë kemi bëjmë një ligj të ri, si thonë edhe juve. Dhe votimi sot na kthen mbrapsht në kohë 2 muaj apo 3 muaj përpara, kur është votuar një ligj që ishte specifik, sot është më i aranxhuar, më i rregulluar. Pra, nuk kemi ndryshim. Me përjashtim të disa preseve apo fjalëve apo gjetjeve të reja, ligji fillon nga e para, që duhet me patjetër ky ligj sot i votuar në parlament, që në duke do t'i japte rrugë rrëzimit të teatrit, në fakt hyn në një proces ose hyn në njëjtin proces që do të shkojë ke presidenti për të rimiratuar apo për të ridekretuar. Çfarë ndryshon ligji i ri? Duket pozitiv kur e përshkruani. Po, ligji i ri ndryshon që atë pjesën sigurisht vetëm fut në garë jo një kompani që ishte i dedikuar një kompanie, po jep të mundur pjesëmarrjen e kompanive të tjera midis të barabartë gjoja, po në fakt ajo është dedikuar jo me ligj tani, po me vrimtari që do ndodhi, me atë që mund të ndodhi, që e merr atë që do bie fjala politikani apo partia në pushtet apo maggjoranca. Kështu që ndryshimi nuk është i madh, vetëm që konkurrojnë më shumë se një. Nuk është më ligj i dedikuar një personi, sepse ishte gafë rënd, ishte baras me korrupsion të lexuar në ball. Pra, ai ligj lexonte dhe tregonte që e kam të shkruar në ball që unë po bëj një bashkëpunim me një kompani të caktuar, me një emër specifik të caktuar, dhe tregon që drejtësia shqiptare, që gjoja tipo je duke bërë vetting, është drejtësi e kapur, është marrëdhënie ekonomike të kapura, dhe jo më larg se këto ditë gjithë Komisioni Evropian ka deklaruar që juve nuk keni bërë asnjëherë tendra të hapura, por keni bërë tendra të mbyllura. Dhe kjo është një përgjigje e rekomandimeve apo më shumë e sugjerime apo më shumë e kritikave të vendeve të Bashkimit Evropian, që i thonë qeverisë shqiptare që juve gjithë këto 6 vjet dhe keni bërë historikisht do 6 vjet vetëm tendra të mbyllura, që do thotë korrupsion, hajdutëri, shpërdorim, dhe nuk janë pakti, po janë 4 miliardë euro të shpërdoruara me asetet shqiptare në këto 6 vjet. Pra, ju mendoni se do të ketë kompani që do të marrin pjesë në këtë garë me ndryshimin e ligjit? Por nuk ka rëndësi, do ketë kompani që do marrin pjesë, por ne na intereson koha që rifitojmë, që ligji do shkojë përsëri në president, do shprehet përsëri presidenti, do kërkohet një muaj si janë rregullat një muaj kohë mbas dekretit të presidentit. Pra, ne fitojmë kjo duket sot me një betejë e humbur, por ne jemi te kauza e drejtë. Kauza i përket pikërisht artistëve dhe qytetarëve që kanë jo pakti, dhe nuk e di, ndonjëherë vëmë dhe gabim në 10 ditë, por ne kemi nga 15 janari rasti i parë unikal në historinë shqiptare e diktaturës, po edhe në këto pothuajse 30 vjet, rasti i parë ku artistë e qytetarë dhe artistë ndodhen 7 muaj rezistent. Sot do ishte dita e parë, jo rezistencë, por do ishte dita e parë e asaj që instalohesh një diktaturë. Sot me këtë ligj instalohet një diktaturë, por kemi shpresën sepse duke u kthyer në presidencë, neve kemi kohë të rishpjegojmë, të rimarrim, të rideklarojmë që çfarë po i ndodh vendit, çfarë po i ndodh shoqërisë shqiptare, qytetarisë shqiptare. Atë që qeveria e bëri në Kukës, ku e theu Kuksianin, theu taksapaguesi shqiptar, arriti
t'i rjeshtoj këta qytetarë në llogoren e partisë maggjorancës dhe jo në llogoren e të drejtës civile, që ishe që taksa e komit është një rrugë që është marrë me taksa publike dhe sot na merren 3 taksa të tjera. Na merren 3 taksa të tjera përsëri në litër, në nxjerrjen e elevëve, qarkullimit që bën. Të shndrojmë tek teatri dhe ju po e një taskem. Pra sot ju mendoni se presidenti do t'i kthej përsëri amendimet, ju thoni do të fitoni kohë, por tek presidenti çfarë prisni? Neve presidentin shpresojmë që presidenti do ta arrëzojë përsëri. Se ligji u arnua pra, është në thelb është po ai pra. Ligji është i gabuar përsëri, megjithëse pati Arna, por Arna e një gjë të keqe, është prapë e keqe gazetarë nderuar. Nuk është se ti kishe bërë një lapsus, e ti korrigjon lapsus dhe vetë ke presidenti që normalisht do ta pranoj. Ti ke një ligj gabuar në themel, e ke në thelb, e ke në substancë ligj të gabuar. Kështu që arnimi bile rëndon më tepër. Tregon që ti ke gabuar dhe prapë gabon dhe ti çfarë po bën? Ti po shton vrapin e gabuar në drejtim gabuar. Kështu që në këtë kuptim ne dekreti është që mund të dali ridekretimi, domethënë që do dalë nga presidenti, për ne është kohë, për ne është një lloj kosto që na duhet që të punojmë akoma më fort për të bindur edhe qytetarët që sot ka një manipulim shumë të madh të qytetarëve nëpërmjet kryetarit bashkisë doktor Mortjes, që ka një manipulim të shumë artistëve që për një foto apo për një fjalë apo për një nuk e di si do po e futem dhe ne na duhet që të sqarojmë edhe më publikun që teatri është simboli i protestës, por nuk është thjesht teatri, por është një devizë që ndanë njerëzit e civilizuar që mbrojnë traditë, histori, kulturë, art, shkencë, teatr, gjitha e mbrojnë me këtë simbol teatri. Mbrojnë gjitha, korrupsion, pronë publike, adulteri, vjedhje, mbron nga bashkëbuzukët këto lloj kapje që i bëhet jo vetëm pushtetit, por pronës publike, të mirave materiale, sepse në fundit si mundet që një person me 260 metra katror, që është individi, personi juridik, bie fjalë kompania e caktuar, merr pronë publike që është bashkia, që administron bashkia që janë 2600 apo 700 metra katror, dhe masi merr i bën të dyja këto, merr pastaj 5700 metra katror që është prona e teatrit, që është pronë publike po aq sa. Dhe nuk ka raste në Europë që një teatr si shumë vete janë manipuluar kur thonë që teatri mund të prishet brenda nga para, po më poti prish teatrin dhe bëre siç është në të njëjtin vend, me të njëjtin mur, me të njëjtin gur, me të njëjtin qereste, sepse nuk ka në vend në Europë që edhe lufta parabotore që e shkatroi, edhe lufta e dytë apo dhe ndonjë djegje apo ndonjë tërmet ka ndërtuar të njëjtin teatr në të njëjtin vend, me të njëjtin gur, me të njëjtin tull, me të njëjtin oxhak, me të njëjtin qereste. Pra, nuk ka rast të dytë në Europë që një teatr të jetë shkatruar dhe të bëjë një gjë më modern. Nuk ka në Europë, pra. Nuk ka. Në Amerikë janë shtete 100 vjeçare dhe mundet. Ndërsa në Europë nuk ka rast që të vërtetosh që duke filluar nga teatri i Shakespeare 1640-50-20, edhe deri më sot çdo teatr përfundoi me La Scalën, me teatrin e Athinës, teatri Beograd, teatri Budapest, teatr në Munich, teatr në Suedi, gjitha teatrat janë mbrojtur nga qytetarë, por më shumë janë mbrojtur nga vetë qeveria që ka bërë të njëjtën gjë në të njëjtin vend, vetëm në një kohë të ndryshme, pasi ka ndodhur një fatkeqësi qoftë natyrore apo dhe njerëzore. Ju po flisni për mbrojtjen e godinës aktuale të teatrit, por ditën e sotme kryeministri Rama ka mbështetur idenë e tij për shembjen e teatrit. Nëse ligji do të hyjë në fuqi dhe nëse do të hapet gara, do të ketë një kompani dhe do të nisë shembja e teatrit. Ju si do ta mbroni? Neve e para ne deri ke shembja e teatrit ne e pranojmë, por ne jemi ke ndërtimi një teatri me të njëjtën konfiguracion pra. Jeni për shembjen e teatrit? Po zëm se pra do vijë shembja e teatrit. Ne jemi për restaurim teatrit. Po ky restaurim mund të përmbajë shembjen në kuptimin e keq fjalës, se shembja është fjalë shumë e rëndë, por prapë jemi ke ndërtimi i kësaj parcele, i kësaj pjesë, duke ruajtur hapësirën publike, duke ruajtur çdo element apo centimetër katror siç është ai sot. Jam i qartë? E qartë, po. Pra, domethënë mund të arrish deri në shembe kur ai mund të rikonstruktohet edhe me metoda sot ka moderne, ka metoda të kohëve të fundit që edhe në vend restaurohet. Po e zëm se pra, zëm rasti më të keq që duhet ta shoh, do bësh të njëjtën gjë nga e para ku është me të njëjtin material që është. Kjo është mesazh i qartë. Do të bësh teatr tjetër, Shkupi vetëm, kam një përgjigjen time, Shkupi ka aq teatr sa ka gjithë Shqipëria. Shkodër, Fier, Vlorë, Tiranë, kështu që s'është e keqe që ti të kesh në Tiranë, që është 1 milion banor, që të kesh 3, 4 apo 5 teatre, një teatr modern që i rrit, mund ta bësh kombinat, mund ta bësh në Laprak, mund ta bësh në detin Paskuqanit, ke bulevardi i ri, do të thotë ti i rrit pjacën një vendi të caktuar që është Tirana, që mund të jetë Paskuqani. Dhe teatri që është ekzistues simbol
emblem, qabe, themi ne, ideal shpirtëror, frym, xhami, pran, kish pran, pra I ka gjitha këta, histori. Pastaj nuk është thjesht teatri, e shpjegova, ka shumë gjëra, kur themi teatri, themi fjalë si abbreviation, si themi fjalë të shkurtuar, po edhe një herë pra, teatri është ajo që po vën në ballafaqim njerëzit që kërkojnë civilitetin e këtij vendi, përgjegjësinë e këtij vendi ndaj traditës, se po ashtu prishet dhe shtëpinë e Ismail Qemalit, ai atje ka një shtëpi 2 me 2, ky Kafka në Çeki, po ka 20 në Prag, ka 20 milion turistë, 2 me 2, ngjit 3 shkallë, pagon 2 euro dhe hyn në shtëpi e Kafës, shtëpi e vjetër 1800. Çfarë do të thuash, me që shtëpi e vjetër duhet prishur? Pra, atë shtëpi prish edhe shtëpitë e Beratit, se janë shtëpia ime e Berat, Mangalem, është shtëpi 600 vjeçare, e kam gjetur në fotografi në 1550-600, ku erdhi me Vlad Çelebia e gjeti lagjen Mangalem. Janë të vjetra 600 vjet, po thuaj se sa ka qenë sundimi otoman. Çfarë do të thuash, që do prish shtëpinë? Jo, vjen e merr me ton, e merr marr muzeu, nga jashtë nuk kërkon të bësh as edhe 1 centimetër katror ndushim nga jashtë, në njëjtën formë ditare, në njëjtën formë çatije, kur vinte përgjithësi muzeut, kur bëm shtesën që na rash kemë në zuri shtëpinë dhe nuk lejonte as 1 centimetër. E njëjta gjë është teatri. Dhe pastaj ka përgjegjësi plot qeveritare. Pse teatri, që është një nga 72 monumentet e bulevardit, duke filluar nga Nën Tereza, sheshi edhe deri ke Mbreti Zog, pse teatri është hequr nga zona ose nga objekti monument kulturit që ka qenë në kohën e zotit Bujareskaj në 2005 kur ishte ministër, dhe është hequr nuk figuron fleta e mbrojtjes së teatrit. Pse ky që me qëllim të keq? Po gjithsesi, teatri edhe një herë të e theksoj fort, nuk është thjesht vetëm teatri, sesa tradita, historia, ajo babëzia për rrjepje të pronave publike që ti e mbron, ka shumë gjëra me teatrin që lidhen, është korrupsioni sot galopant, është kjo që njerëzit po ndihen të tradhuar në vendin e tyre, se nuk është vetëm teatri, këtu është edhe Valbona, këtu është edhe Dibra, këtu është ne rasti parë prej 7 muajsh, vetëm ju e keni ndjekur, që është prej 7 muajsh ne bëm më tepër organizimit, edhe unë kam qenë pjesë e kësaj, kemi bërë një kuvend qytetarësh të lirë. Fjala e munguar, ku ti nuk ka patur mundësi ta shkruash ta thuash fjalën gjikundi, vjen dhe ka thënë prej 2 orësh 7 deri 9 darkës, ka qenë një kuvend burrësh, një kuvend që është imituar gjithë historia e Shqipërisë në bie fjala në 2000 vjet, është imituar për 7-8 muaj që jemi në këtë shesh teatri. Pra, dhe kanë dalë me dhjetra, me qindra probleme se si kjo qeverisje e sotme gabon në çdo hap të jetës ekonomike apo të jetës private të familjarit, qytetarit, deri në ato që është punësime që dikur bëheshin me ligje me diktatoriale, 45-90, sot në kulmin e demokracisë apo I rrethuar nga vendet demokratike dhe bën krejt ndryshe këtë shpronësim me mjete të rafinuara përsëri diktatoriale. Ju po flisim për fjalën e lirë në sheshin e teatrit, por ndërkohë t'i quajmë kundërshtarët tuaj, ka ardhur momenti të bëjnë vepra mund të themi tek teatri, ndoshta edhe shembjen dhe ndërtimin, hapjen e projektit siç është vendosur nga qeveria. Ndërkohë, si do ta mbroni teatrin, nuk më dhat një përgjigje, ka pasur deklarata të ndryshme. Do të ngujohemi, do të qëndrojmë rezistencë fizike? Fjala ime e parë ka qenë që në datën 15 janar, që mund të jetë rasti që shumë persona që kanë një emër publik pozitiv, duke filluar dhe nga veta, bile kam thonë, jam shprehur atëherë aktorit madh në atë kohë që më regjistro dhe mua, më shënon në bile ju ta keni atë, më shënonin dhe mua. Pra unë jam për ngujim, jam për përballjen që vihet një rjet, siç e kemi bërë ke Marubi, Kino Studio Marubi, që me anë të një rjeti teli, neve kemi mbrojtur edhe shtym për disa ditë me anë përplasjes trupa policore dhe 30-40-50 subdende, kur fatmirësisht kam qenë pjesë e atij momenti, prej një javësh, ne mbrojtëm me trup, derisa u morën vendim tjetër. Edhe teatri kështu do vinë. Që ne 200 jemi, 300, 500 bëhemi në raste caktuar, edhe 3000 jemi bërë në protestën ke presidenti, që I besimi ishte edhe më I madh, dhe ne besojmë që me ndeshje me trupa, po kemi akoma faktet ligjore në dorë. Kemi rrethana dhe fakte ligjore sot për sot. Pra, kemi një moment që ne do t'i adresojmë gjykatës kushtetuese, duke qenë e protokolluar në gjykatë, pavarësisht se ajo ka mangësitë e veta. Kemi momentin që duhet t'i drejtohemi gjykatës administrative, për të shprehur gjykatë administrative për shkeljet pronës publike. Kemi momentin që duhet t'i drejtohemi gjykatës civile, dhe kemi edhe vepra penale të shkelura për shkak të ligjit gabuar që është bërë. Pra, me 4 gjykata që kërkojmë shprehjen e tyre, ne kemi drejtën të shkojmë, mbasi janë zënë këto rrallë, kemi drejtë të Republikës së Shqipërisë, kemi drejtën të drejtohemi gjykatës së Drejtave të Njeriut apo gjykatës së Strasburgut apo deri në Hag, qofse. Kështu që ne e para njëherë është lufta edhe truri, edhe ligji, edhe huriti. Huri në kuptimin është protesta.
truri është argumenti, që ne gjithmonë na duhet të nxjerrim ato lloj devize që e mbushim me forcë, me shpirt, me frym, edhe me argument. Është pjesa juridike. Pra, duke kombinuar të treja këto, që protesta edhe trup me trup, ku do ketë qytetarë shumë herë më tepër, po edhe 200 mjaftojnë. Po edhe 30 profesorë aty, ta zem unë kam bërë thirrje, zotit Fuga, zotit Përparim Kabo, Fotos Lubonja ka shprehur vetë, Ednon Tupe ka shprehur vetë. Të qëndrojmë tek këto Budina, që janë më artista jo artist në rol, po janë artista në shpirt. Ata janë ngujuar, se kanë 7 muaj. Na 15 janaj dhe sot 2 budina, njëri ardhur nga Italia, njëri ekzistus. Zotit Kasio Qipi, më të ngujuar, se zoti Alert, zoti Neritan, si gjithmonë më ashtu, aktori madh Neritan Diçaj. Kështu që edhe ne jemi jo pak, prandaj 30, 40, 50 emra, ndryshe nga qytetarë të thjesht që ndoshta edhe i kërcënuar këta të Kuksit, por duan le të kërcënojnë. Unë për vendin tim e kam ndarë këtë mendjet. Unë e kam ndarë mendjet. Unë do jem pjesëtari që do ngujohem, do përballem policinë, do ta lë diplomën profesoriati, do t'i lëm injanti, e do përballem ti, se jam i bindur pra. Jam i bindur që çështja e teatrit është një çështje shumë simbol, shumë e madhe si çështje pra, që është moment që arrin kulmin durueshmëria e qytetarëve ndaj kësaj maggiorançe e cila gabon nga dita në ditë, ku dalin 10 probleme në ditë për të mbrojtur të drejtat civile të një kombi, të një populli, të një qytetari. Ndërkohë ju përmendet rastin e Edmond Tupes dhe Fatos Lubonjës, që kanë thënë se do të qëndrojnë derisa do të shkojnë në burg. Kjo është rast pra, futja në burg, po e quaj të rande, ose ndalimi i këtyre 30, 40, 50 profesorave, apo njerëzve që kanë fjalë, pesh fjale, janë bura, zamani, si ka qenë dikur bura zamani, bura me zë. Zaman vjen nga fjala burr me zë, man është buri, njeriu, zë zëri. Prandaj quhet zaman. Nuk është fjalë turke. Edhe sot, burra që kanë pesh në fjalën e tyre. Sa janë burra që kanë pesh? Unë mendoj se bëhemi 50 veta deri 100 veta, unë mendoj se bëhemi. Dhe ne duhet patjetër të përballemi edhe për protestën për konfrontim, për përballje, tamam fizike. Po, sigurisht, duke ruajtur vetveten, duke ruajtur normat, ligjet, por nuk do t'i lëmë ata që të vinë me vare në dorë, pastaj ka dhe imagji tjetër. Sepse e shpjeguar në një nga këto netet që kemi qenë aty, që teatri është qendra e Tiranës. Vetë Tirana është qendra e Albanopolisit. Dhe duke qenë një qendër Albanopolisit, kur tuajt nuk kanë menduar, i kanë menduar t'i marrin Shqipërisë majtas, djathtas, veri perëndim, lindje, po vetëm qendra e Shqipërisë kanë patur një magji kjo qendër dhe kanë patur shumë frikë që nga Kongresi i Londrës, edhe më përpara 2000 vjet apo 10000 vjet, kjo qendër është rritur për shkak se ka një magji. Ndërsa vetë teatri është qendra e kësaj qendre. Kështu që unë besoj ke kjo që edhe vendimi qeveritar, edhe ata që do vinë të përballen me vare për të prishur teatrin, unë besoj ke magjia që ka vetë qendra e Tiranës, që do t'i ngeli mendimi i varur dhe vareja do t'i ngeli në dorë, e ngrirë. Kjo është ana magjike, shumë njerëz është supersticizëm, është edhe mistike, dhe shumë njerëz mund tonë profesori për na bën misticizëm, po kjo është e vërtetë. Po megjithatë, është përballja fizike dhe ajo përfshirja ose autosuggestionimi që ne bëjmë vetes, që të jemi pjesë e ngujimit edhe brenda teatrit, po edhe në kushte të rrethuara, kushte mungesë lirie. Kjo është një nga zgjidhjet, plus pastaj zgjidhjet e tjera që janë ridekretimi i presidentit, do i kërkojmë dhe do i shpjegojmë që nuk mund votohet ky ligj sado arnime t'i kenë bërë ata. Pastaj kemi 3-4 gjykata që i përmenda që kërkojmë kohën e tyre për t'u shprehur. Po do të thotë që ne fitojmë 1 muaj, 2 muaj kohë për të bërë një përballje me median, me qytetarët, për treguar që gabimi që po bën qeveria me hap galopan jo si kafsha. Kafsha e gjen në sekond gabimin e saj dhe kthehet mbrapsht. Pra, qenie me instikte, po me ndërgjegje të ulët. Nësa njeriu dhe sidomos qeveriu e di që është gabim dhe shton vrapin, kujton se mbrohet duke shtuar vrapin. Në fakt, thellon gabimin e vet. Kështu që ky lloj besimi që ne kemi, që e drejta jonë natyrore për të mbrojtur teatrin, është drejtë natyrore pra. Nuk është pra si punë e rrjedhjes së ujit dhe një ditë në vit, familja e parë që është afër burimit ka të drejtin të presi ujin atyre 2000 banorëve që janë poshtë. Ka drejt një në vit dhe jam thot biro thot mbush gjymat me ujë, shtemat me ujë thot, sepse kjo ditë na ndërpritet ujë, sepse ky i pari në burim i kujton se është drejta natyrore për ta kujdesur për të burim ujë, për ta ditur që është burimi i Zotit, për ditur që ti nuk mund tallesh dot me ujë.
E njëjta gjë është këtu. Është drejt natyrore pra. Mbrojtja e teatrit është një drejt, një devizë që ndan ata që sot po tregojnë vetes si shkatrimtar, hellës, si flaks, si korruptiv, si zaptim pronës publike, nga 270 në 7.000 metra katror. Është të mërshme, ta mendosh. Profesor, një ditë më parë kemi parë në fakt një përçarje, mund të themi, të gjithë personave, shoqëritë civile apo aktivistë që dalin në mbrojtje të teatrit, duket sikur ka ndikime të ndryshme politike edhe tek ju, pasi vumrej që një pjesë i ka bërë thirrje opozitës të qëndrojë në kuvend dhe të përballet me mazhorancën për ta bllokuar ligjin për teatrin kombëtar. Ndërkohë një pjesë hezituan ta bëjnë këtë thirrje. Të kuptova. Rrezikojnë përçarje? Po. Absolutisht asnjë përçarje brenda këtyre 200-300 vetave. Momente lodhje edhe ka patur. Momente lodhje, momente depresive që quhet edhe ujiti në gjendje normale, liqeni, për shembull i Tiranës, kur del nga liqeni ka një kurvë depresive. Është fare normale, është proces natyror. Që në këto 7 muaj 2-3 element kanë qenë të lodhur, kanë shprehur ndonjë mendim, absolutisht nuk është element i përçarjes. Më koheziv se janë qytetarë dhe artistë në këtë 7 muajshë qëndrestar, bile themi shpesh në 1000, jemi 100, në 100 do jemi 10, 90, secili nga ne është ai i njëjti. Pra, momentet të vogla, 2-3 ditë e fundit dhe ka patur është tamam pjesa depresive apo pjesa e lodhjes së kësaj rezistencë të gjatë. Por ne kur sot bëm betejën e radhës, që quhet si betejë umër, por kauza është Meneti, e vendosim bashkarisht 200 veta mbrëm. Grupi që erdhi nga PD-ja, 2 vëllezër Butina, zoti Qipi edhe disa të tjerë erdhën sqaruar me tamam me sinqeritetin më të madh, ishte e drejta e tyre që shkuan për të ballavaquar me Partinë Demokratike, e cila edhe mi që kujtova se për pak më shpëtoi. Pra ne nga Partia Demokratike sot dhe nga Lëvizja Socialiste për Integrim kemi patur një lloj tradhtie që nuk duhet ta bënte kur Partia Demokratike të shkonte në Vlorë, po të ndeshesh atje dhe me ligjin e zaptuar, të ndalonte mikrofonat, të ndalonte votimin, dhe nëse në një rast kanë nxjerrë zonja Monik, kanë nxjerrë këpucën, sot do të nxirrte po donte 2 çizme, se kishte drejt legjitime për të rënë me 2 çizme tavolinës. Ndërsa të 2 grupet e mëdha, që aq sa më pak se majoranca, nuk ka problem fare, sepse ne sot jemi ma ndjek këtë logjik. Neve nuk bëjmë gjë tjetër, si opozita në parlament, si dhe neve, ata mund ta votojnë ligjin, por neve bëjmë dëshmi, testimonia e historisë, sepse edhe kur erdhi pushtimi fashist në 7 prill, dolën 6 porte që luftuan nga 40 veta, që i ke lexuar në histori, besoj, Mujo Olqinaku, Abbas Kupi, edhe Saranda, edhe Vlora, edhe Shëngjini, edhe Durrësi. Sa i bie 4 porte nga 40 veta. Si 10.000 veta, fashizmin e pritën me trëndafila me lule, të detyruar. Atëherë, historia nuk ka shënuar dhe nuk përmenden në librat shkollor 10.000 që pritën me trëndafila, po përmenden 120 veta, 430-120 veta që pritën në atë kohë me pushkë. Edhe pushka e ateshme, sot është dije, dietar, ligje, protestuesë, tubusë. Kjo është dëshmia historike që ne lëm. Sepse nuk mundet të gjesh një popull të tërë kundra një qeverie. Nuk mundet, sepse një njerëz të lidhur me qeverinë, ka njerëz të lidhur me korrupsionin, ka njerëz të lidhur me punët e fëmijëve që kanë një pozicion caktuar. Pra, gjithmonë shoqëria nxjerr pak njerëz. Dhe ne sot ishim 200 veta në betejë, që e vendosëm mbrëm të 200 veta që ishim tek teatri, e vendosëm mbrëm të 20-shëm. Nuk ishte njerëz përçarës. Absolutisht, të gjithë të 20-shëm, diskutim normal që ka. Disa kishin një nota dëshpërimi që nuk fitojnë dot gjë, ndërkohë fakti që të gjithë ram dakord do thotë që atëherë jo vetëm si vendos shumica, por vendos logjika, arsyetimi pra. Dhe ne sot 200 veta, duke cilën e tjerë ishim sot për dëshmuar historisë atë që kanë bërë det para tan. Në 878-ën, sigurisht 30-50 veta ishin rilindasi që bën Shqipërinë, popullin gjumish. Edhe sot qytetarë ca janë në gjumë, ca të korruptuar, ca kanë probleme me fëmijë, ca kanë probleme që duan të ikin jashtë Shqipërisë, sepse i është bërë jeta e padurueshme. Normal që s'mund vinë dot 2.000, 20.000 apo 200.000 veta. 200.000 vetëm edhe partitë bashkë nuk i mbledhin dot 200.000, sepse janë të zhgënjur sot shqiptarët me partitë e tyre. Por në një protestë ku mbizotron e drejta e kauzës, mbizotron e drejta natyrore më vajs. Mbizotron e drejta qytetare, pse sa drejta mblidhen bashkë. E drejta penale, se është ligj i gabuar. E drejta civile, sepse po të vjet pronën. E drejta administrative. Mbizotrojnë të gjitha këto, prevalojnë në gjuhën moderne ose janë predominuese përse një gjuhë moderne. Por në gjuhën shqipe mbizotrojnë. Atëherë ti ke fuqiti shpirtërore. Nuk kanë si thua Luan apo Gazel. Gazela thotë unë ngrihem, do lëviz mos marr Luani.
Luani thot ngrihem do hajnë gazetën. Dhe Luani bref 100 terë që të kapi një gazelë një herë. Pra, ne jemi gazela populli që nuk plosin për ta luanti, fare. S'kan çana bëjnë me atë. Këta luanti. Bile këta luanti po ti dali dhe po dalin dhe me një nga njetë. Edhe ku i dalin dhe me Luani nuk është më i dopti kafshëve në mbretërinë e Pyllrit. Edhe këtyre po i dalin dhe me një nga njëti. Sepse kanë vjedhur aq shumë, kanë abuzuar aq shumë sa është pa mundur bashkëjetesa me këtë qeverisje. Atëherë, vim ke ky rasti konkret. Ne sot humbur një betejë, por ne kemi kauzën e gjatë, maraton, pothuajse të fituar. Për shkak të atyre dretave sa po përmenda. Kështu që opozita gaboi rënd. Patë mbështetje nga opozita në protestë? Absolutisht, absolutisht. 2-3 figura i pam aty, njerëz të caktuar të PD-s, por sigurisht ka dhe qytetarë brenda këtyre 200 vetave, që janë me të djathtën normale, por nuk e kemi gatuar njëri tjetër. Absolutisht. Aty ka të majt, ka të djathtë, aty ka legalitet, çfarë duash, aty ka qytetarë që pa parti fare. Profesor, a jeni sigurt që opozita e mbron kauzën tuaj për? Jo, nuk jam i sigurt. Veprim që bëri sot opozita, unë e thash mbrëm ke Xhaxhiu, në mbrëm natën, më fal për ndryrën, kuptova, kam mallin e kohës. Unë sot i bile i denoncoj ata aty. Në emër të vetvetes. Nuk marr përsipër në emër të tjerëve, në emër të vetvetes. Për ai sa kanë bërë për këtë vend. 2003-2004 sot, jo pak 16 vjet, i përkushtuar totalisht. Kam lënë halle individuale, familjare, fisi i kam lënë për të përballur për shoqërinë shqiptare, nuk po them shoqëri civile, se është emri i kosimuar, shoqëria civile, bile ka dhe mendime tek neve në shoqëria civile, por sa mojti zonjë, moj avokate, shoqëria civile që ti amenconti, nuk është tu brenda këtyre 250 vetave. Sepse ata që janë shoqëri civile që marrin punra, projekte, ata ti nuk i shef. Ata janë të paprekshëm, të padukshëm. Ai merr projektin dhe e ka porosi Riminjan, mos u përzihet për çështje qytetare, për çështje partiake, mos u përzihet, pra ti nuk e njeh atë. Prandaj mos fut momente që duket sikur ndonjë nga këta 200 veta ka puna, ka projekte. Ne jemi njerëz të lirë. Unë vetë lë punën e mia, unë tjetri unë, po të gjithë ne, secili nga ne. Edhe atë që do të thosha fort është që opozita ne na trajtojnë në kaos, nuk besojnë, siç ka premtuar, që ditën që do vi Varrea, ky stalinist që janë këta, ky Matrapiku, Batipali, ne do jemi aty bashkë me ju, do ngojohem. As e besoj fare. Kur ai nuk e bëri sot që kishte mundësi të ndalonte parlamentin, të ndalonte ligjin, le ta votonin ata. Ama do ishte dëshmia historike e dy opozitarëve, LSI dhe PD, të cilët do të lihesh në fletoren e historisë, që këto dy forca kundërshtuan, nuk fituan, por amandi edhe një shprehje. E ardhmja i përket gjithmonë pakicës. Atë që pakica bën sot, e shumica vete nesër. Pra, ti do lësh dëshmim pra. E mbyllim me këtë shprehje, profesor. Faleminderit për këtë bisedë në studio. Pakica bile qofshin dhe pak veta, bile në parlamentin amerikan, edhe një person i vetëm ka të drejtë të ngrijë një çështje dhe derisa bën ai 2 veta, 5 veta bën lobingun dhe gjithmonë shumica e ndjek mbas X vjetësh. Është e qartë. Është e qartë. Faleminderit për bisedën, profesor. Kemi ardhur në fund të kësaj bisede, ju falenderoj për vëmendjen.